bukur e O për ti e ke bukur e shajt, për që kom shajt bukur. do mërë vare kar smoothie. Që kom Oj, shajt do mërë vare kar smoothie. Shajt muaj nga ropë, o ti mi dite do të shi familjen vetëm po nuk të kapa. Po të kapa ka më të shi Kalamajt, motorët që të gjenë shpi, orë vare kar smoothie. kalamajt, Po të kalamajt një shi fshar grunë mund pil, ti mërë shulqë. Me më shajt mu ti me të gjithët vare kasin, do t'ju a shi motorën të dyve. A edhe gjurë. unë sipër. Unë Ti kam bilon vitin e nomë filmit sonë, në mirë, live, e, tu shajt live, i kena qi modën e fara, kena lo kokën e nomë. Oj, unë kam vitin e timit me një 16 vjeçare, do ta humb port në nesër, ai nuk e din se Unë unë do e bëj t'a me çfarë. qi derën e shpijës, orë gjak qi më timi ditit, o t'a qi fshat derën, me Ai e di fshajt shumë mirë mu nga për çfarë rokë, orë vjen. t'a qi fshat derën. Do të shikë kalamoj këtu. O Dhe mirë, t'kan shajt edhe ty, e, po na shashin të dyve. Hajtë po e se ti di edhe shajtë, unë se shajtën, po mu pëse shajtën, as i të shajtën nga dy. ropë, as i jo. Shajtë modën nga ropë, o të qifsha familje, o të qifsha modër, o të qifsha grune, motërën pilë, mos u mërzit dhe të qifsha. Iga të një iga si i qiva ropë, i thyrë me telefon me shpi i qiva modër. Iga mezën, mos e rrit Iga, kajnë. migo, iga, ojtë.